Kemi besim ne tek zgjedhjet e trajnerëve, edhe në kushtet e Silvinhos, le të themi, është një nivel tjetër nga çfarë kemi parë. Sot është data 8. Se kemi ne profesorë ka bërë, ka bërë 2 misione. Tani ky është një histori që xhirojmë bosh, është një histori e skaluar, domethënë. Ekipi është grumbulluar ka ditë, është atje. Është okay, u diskutua që u diskutua me këndvështrime të ndryshme, jo vetëm në këtë ekran, po në çdo ekran tjetër. Absolutisht, çdo kush ka të drejtë ta japi një koment. Unë gjithmonë mendoj që ai ka nxjerr listën më të mirë të mundshme që ai Doriva, Zabaleta dhe stafi kanë parë me orë e me orë të tëra. Sa ke bërë ti gjumë, ka bërë ai punë. Le të themi për në aspektin metaforik kjo. Kam nxjerr listën më të mirë. Ktu nuk është puna për të bërë servilën e trenerit. Në asnjë lloj mënyre, apo për të bërë freskë. Po nëse ke besimet e trajnerit, do të mos dëshmërisht po. Nuk është problemi për të rënduar. Ai merr në fund pozicion. As për të rënduar emra si Kalleshi e Uzuni që meritojnë respekt, po ishte zgjedhje e tij dhe nuk është Shqipëria rasti i parë. Rasti i parë i ekipeve kombëtare që kanë lënë jashtë emra dhe kanë patur risi në lista. Nuk është vetëm Shqipëria. Nuk ka mundësi t'i ftoj të tërë, ai ka grumbulluar ato lojtarë përpara, le të themi, 8-9 ditësh, sepse tani ka kaluar, e thënë tani jemi gati një javë nga Europiani, ka grumbulluar ato lojtarë, dhe unë e kam shprehur pak, dhe e rithem, më shumë se sa e do ai suksesin, nuk e duam as ne këtu as njëri. Pa tjetër. Se sa e do ai. A që tepër që ta qinë si banor i lagjës krimi në rushtje, si shqiptar që është pa tjetër. Më shumë se sa e do aji, nuk këto nacionalizmat finte, do me thënë janë për herë e isra. Aji e do suksesin për shumë arsye, sepse në është drejta jo që bagu tha që parë, po pavërsi se doli nga konteksti, që nuk dëshkojnë për turizm, jo dëshkojnë, bëjnë kampionatin e tyre europian. Dhe do bëjnë punë në tyre, dhe tyre në tyre. Më shumë se sa e do aji, suksesin nuk e do as kush tjetër. Dhe më duket një xhiro bosh të futemi në le të themi analizën e tij që jam i bindur apo që, të kërkojmë më shumë argumenta për zgjedhjet që janë bërë tash. Jam i bindur, që ka nxjerr listën më të mirë. Ai thjesht dhe vetëm trajnerit i duhet dhën besim dhe suport.